Si Të cilat ishin dhënat? dhënat ne na i dërguan të dhëna me shifra, me numra, Po. se të cilat ne kishim të vështirë, do me të për ti interpretuar, sigurisht Po. si gazetar, pa pasur një uri të theluara. Dhe ajo, këtu filloj faza tjetër e vështirësis. Ne donim ekspert që të analizon të dhënat. Po. Dhe folim me profesor të Universitetit Gjeologjik, me njerës të cilët kanë një uri. Përgjigja e tyre ishte, mos na vendosni në këtë telash. Si, si? Mos na fusni, mos na vendosni në këtë telash. Sa u thuaj që ne kemi disa analiza të kompanive, karburanteve, thoshen ne nuk marrim përsipër që të analizojmë. Ka qenë realisht e vështirë. Do të thënë ishte një moment që ne u dekorajuam, kishim të dhënat e analizave, por nuk kishim dikë që të merrte përsipër ti interpretonte. Dhe ju rezultoi që kompania në Mali